E nisëm këtë edicion me këngën O moj bukuroshe e kënduar nga Bilbili i Kosovës, Nexhmije Pagarusha. Por, pak kush e di, se në fakt kjo këngë mban autorësinë e Zef Tupecit. Jeta dhe vepra e tij do të jenë kryefjala e këtij edicioni. Hajt merre çdo kujtim, çdo shi ksaj mramje t'errët, dhe shko prej meje pa ini. Për shembull, kënga Habanero ka një stil me ndikim amerikan, samba latino me stil amerikan, por me një përshtatje të jashtëzakonshme të orkestrës atëhershme. Peci, unë mendoj që është një figurë e rëndësishme, është një Frank Sinatra kosovar. Po m'gërgasi e qërpit prorë të thy, Mos takim gjithnjë po m'thrrasin. Perëndeshë e bukurisë më je, unë pa ty moj do të pëlësas.